Titujt kampion për ekipet e sport klub Vllaznisë nuk ndalen, pas adit të volejbolit për të rritur, të futbolit të femrave dhe të basketbolistëve të rinj. Një tjetër titull kampion pritet të vinë në Shkodër pas ditën e së dielës. Bëhet fjalë për ekipin e volejbolit të rejave të Vllaznisë. Ai do të luajë edhe një finale të dytë ndaj Skënderbeut, këtë herë në Korç, dhe të gjitha shanset janë që vajzat Kuqe Blu të meritojnë trofeun. Ato kanë fituar finalen e parë të luajtur në Shkodër 3 ditë më parë me rezultatin e pastër 3-0 dhe me këtë rezultat, por edhe me diferencën e madhe të pikëve në mes dy ekipeve, duke se të gjitha mundësit janë që Vllaznia të shpallet kampione. Asaj mjafton që të fitoj vetëm një set në Korç dhe kupa do të merret prej saj më pas. Megjithatë, trajneri Adrin Mikopuli është i bindur se jo vetëm do të fitohet një set, por ekipi do të udhëtojë drejt Korçës me objektivin e qartë për ta fituar edhe ndeshjen e dytë dhe për t'i treguar të gjithëve se e meritojnë më shumë se kushdo titullin kampion këtë sezon. Një punë e mirë nisur prej vitesh dhe trajnerja më parshme Endiera Alda Kaçorri, e pasuar sezonin e kaluar nga trajneri Dorian Tafa, është ngjitur edhe më lart këtë sezon me punën që po bëjnë trajnerët Mikopli dhe Bardeli. Por jo vetëm kaq, edhe vajzat që përbëjnë këtu ekip kanë ardhur duke u rritur shumë në nivelin e lojës dhe po dominojnë ndaj moshatarëve të tyre. Spikasin emrat e Stella Kirit, Amela Qershis, Iris Bardelit, Izabela Dudanit, Megi Memçaj, Leda Proqeta, e për të vazhduar me të tjerat, Marinela Zefin, Antoneta Mollën, Artiola Stolajn, Ira Paçramin, Dea Kolajn e Jessica Kaçin. Këto vajza pas ditën e së dielës do të shohin veten kampionet të Shqipërisë për të rejat, dhe ajo që ka më shumë rëndësi se gjithçka tjetër është se me këtë grup vajzash ardhmja e volejbollit shkodran të femrave duket e sigurt.